Një draft paraleli ekspertëve të Ministrisë së Drejtësisë Rusmaili dhe Loloçe ndodhet në tryezën e ekspertëve të nivelit të lartë që po bëjnë reformën në drejtësi. Ai është depozituar pas ditën së dielës në tentativë që të përfshihet në draftin që ekspertët e Maxhorancës dhe ata të Uralius po bëjnë në kuadër të kësaj reforme. Ajo që bie në sy është formula ndryshe për zgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, ndërsa në draftin e Maxhorancës 9 anëtarë të kësaj gjykate zgjidheshin 3 nga 3 nga presidenti i parlamentit dhe gjykata e lartë së bashku me ata administrative. Rusmaili dhe Loloçi propozojnë që nëntë antarët kushtetues të zgjidhen nga presidenti me propozim konsensual të grupeve parlamentare. Vendet bosh në gjykatën kushtetuese sipas këtij propozimi duhet plotësohen me kandidat konsensual pa shumicë të cilësuar. Në rast se grupet parlamentare nuk arrin të sigurojnë konsensus për propozimet, atëherë presidenti i Republikës përcjell për votim për çdo vend vakant kandidaturat alternative me propozime të përbashkëta ose të veçanta të grupeve parlamentare. Në këtë rast, kandidaturat votohen me votim përbashkët të fshehtë dhe të drejtë për drejtë nga deputetët e kuvendit dhe gjyqtarët e të gjithë niveleve të pushtetit gjyqësor, thuhet në amendament. Rusmaili dhe Loloçi propozojnë krijimin e një strukture të re që do të mbajë përgjegjësi dhe do të hartojë politikat strategjike në sistemin e drejtësisë. Ai do të quhet Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe funksionon pranë presidentit të Republikës. Në të marrin pjesë ministri i drejtësisë, kryetari i gjykatës së lartë, prokurori i përgjithshëm, kryetari i Këshillit të Lartë gjyqësor dhe kryetari i Këshillit të Lartë të prokurorisë. Sipas Ministrisë së Drejtësisë, ministri duhet të jetë autoriteti që nis dhe kërkon procedim disiplinor për gjykatësit dhe prokurorët, por nuk merr vendim. Këshilli i Lartë gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i prokurorisë janë organet që emërojnë gjykatësit dhe prokurorët.